Po, shqyqoni, gjykata e apelit duke qenë që është gjykata e instancës shkallës dytë, normalisht që e ka ndikimin e vetë edhe ka efektin e vetë në harmonizimin qoftë format vendosjes për në këtë rast edhe politikës ndërshkimore. Ne kemi marrë disa takime, qoftë mbrenda gjykatës apelit, qoftë në kuadër të, si më thonë, punëtorive të përbashkëta edhe me gjykatën supreme, ku objekt diskutimi kanë qenë harmonizimi qoftë i formës vendosjes, po edhe i politikave të caktuara ndëshkimore. Nuk mund të them që jemi të kënaqur me këtë nivel, si më thonë, të harmonizimit të praktikës. Gjykata e apelit vazhdimisht bën përpjekje për afrim të qëndrimeve, themi, por të jemi korrekt, harmonizimin e praktikës gjyqësore sipas ligjit e bën Gjykata Supreme. Tash kjo nuk do të thotë që secila lëndë duhet të shkojë në Gjykatën Supreme dhe të gjej atje vendim, themi kështu, ose një formë vendimit unifikues, sepse dihet që afër 80 ose 85% lëndë përfundojnë në Gjykatën e apelit dhe nuk kanë mundësi me përfundu, themi, edhe me shkirtu në Gjykatën Supreme, por prapë po them që përpjekje ka, por ta kemi parasysh që është një numër i madh gjyqtarëve. Në Gjykatën e apelit janë për momentin 60 gjyqtarë që punojnë aktivisht, domethënë në fusha të ndryshme, në departamente të ndryshme, dhe ne çdo mbledhje të kolegjiumit që kemi të rregullt, pothuajse çdo muaj, përveç çështjeve të tjera diskutojmë edhe për çështje profesionale. Përveç kësaj, secili gjyqtar që mundet me pas një dilemë ose një çështje që e sfidon në vendosjen e tij për një rast të caktuar, e kemi krijuar një praktikë që mund t'i drejtohet automatikisht të udhëheqësit të departamentit përgjithshëm ose udhëheqësit të divizionit civil, dhe këta janë të organizuar sipas autorizimit tim që më njëherë të organizojnë një lloj kolegji profesional. Por kemi kolegje të rregullta që i marrim çdo muaj, por sipas nevojës mbahen edhe kolegje të profesionale ku diskutohet strikt vetëm për çështje profesionale. Dhe për shembull vetë gjatë vitit 2025 ne disa herë jemi taku, kemi biseduar dhe kemi gjetë qëndrime edhe për, si më thonë, mendimet e paraferta për çështjet e caktuara dhe mendojmë që kemi dhënë përgjigje për disa çështje që kanë të bëjnë me praktika ose vendosje për situata dhe çështjet e caktuara. Tashti, a është çdo gjë e unifikuar dhe a ka hapësirë për mu unifikuar dhe më tutje ose për më ndërmarrë masa, për me ngrit nivelin e kësaj fushë, normalisht që ka, por janë do situata që nganjëherë po krijohen si më thonë si rezultate e vendimeve të gjykatës shkallës parë, nganjëherë si rezultate e vendimeve të gjykatës shkallës tretë, jemi korrekt, nganjëherë po ndryshon edhe baza ligjore, domethënë situatat, gjendja faktike është pak problem me pritë që çdo situatë në mënyrë uniforme, domethënë do ta ketë edhe përfundimin e vet.